Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është prehur i shqetësuar për armatimin që po i bën Serbia ushtrisë së saj me pajisje nga Rusia dhe Kina, teksa nuk e përjashton mundësinë e një tjetër lufte në Kosovë. Pasi rreth kufirit të këtij vendi me Kosovën, sipas tij, ka 48 baza operative sulmuese progresive, shumica prej të cilave i përkasin gjandarmërisë serbe. Në një intervistë për gazetën kroate Vecer një list, Kurti vlerëson se do të ishte papërgjegjshmëri të thuaj se nuk do të ketë asnjëherë më konflikt dhe luftë. Nëse nuk ka përgatitje për luftë, pse vitin e kaluar Serbia dhe Rusia kanë pasur 104 stërvitje dhe aktivitete të përbashkëta ushtarake, nga 91 që kishin planifikuar dhe në të njëjtën kohë dy stërvitjet më të rëndësishme ushtarake që kishin qenë të quajtura Mburoja Slave dhe Vllazëria Slovene, ka pyetur Kurti. Kryeministri kosovar në këtë intervistë është deklaruar edhe për kundërshtimin e tij për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, për çka thotë se kjo do të ishte parathënie e krijimit të një republike serbske të re. Ai ka ripërsëritur se derisa serbët i kanë këto ëndra për Kosovën si pjesë e Serbisë, ato ëndra do të kthehen në makth për gjithë Ballkanin, duke theksuar se në Ballkan ku mund të ketë luftë pa serbin, as paqe pa shqiptarët. Sipas Kurtit, gjëja më e rrezikshme është se leadershipi i Serbisë e konsideron Rusin nën të tyre. Kjo nuk është hera e parë që kryeministri Kurti flet për mundësi të luftës në Kosovë. Një qëndrim të njëjtë ka shprehur edhe për gazetën italiane La Repubblica në kusht të këtij viti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.